Kur jeni grindur për herë të fundit dhe pse? Për vitin e ri, kam shku rrugës, i kam thonë ki kujdes me muziktarët. Me orkestre. Me orkestre, sepse ndo njëherë po je e ashpër me ta. Edhe ka thonë kur njetë që më konë, veç njëherë, dy herë ku këna konë. Për 35 vite karierë, eksperiencë, edhe performanca live, vetëm dy herë më ka ndodhë me pas debat të nxehtë me noj individ që e kom pas mrapa në orkestër. Edhe unë u bona nervos dhe para mendojeni e kemi fillu vitin 2024 me përleshje. Me një janar. Me shamat. Përleshja ka grushta, shkelma. Me edhe në brenda shota, shi jo grushta, jo flok, jo që si sene, veç debat të nxehtë.